Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument. Integrimi i shoqërisë shqiptare në botën globale sjell një larmi marrëdhënish komunikimesh shumë planashe e si rrjedhoi e kësaj hapje ajo gjuhësoria zë një vend të posaçëm. Në mënyrë të përgjithshme, edhe gjua hyn në një marrëdhënie kërkesë ofertë për t'ju përgjigjur nevojave të shoqërisë. Çdo individ duhet të këngulë në pastërtinë e gjuhës dhe në përdorim sa më të gjerë të fjalëve me përardhje shqipe, por jo në mënyrë të një qëndrimi prej fanatiku. Jemi në pritje që Shqipëria së shpeti të bëhet antare me të drejta të plota në familjen evropiane. Drejt rrugës evropiane janë rrjeshtuar edhe të trojet tjera të banuara me shqiptar: Kosova, Macedonia, Mali i Zi e Lugina e Preshevës. Por një gjë duhet ta kemi parasysh, se Europa do të na pranoj ashtu si qiemi, me historinë, kulturën, traditën, zakonet tona, si dhe me gjuhën e pastërt shqipe, si gjuhë unike dhe e lashtë. Debatin e sontëm në argument ja kushtojmë 110 vjetorit të Kongresit të Manastirit, Kongresit të Alfabetit, gjuhës shqipe, problemet me të cilat ballafaqohet ajo dhe të ardhme së saj. Bashkëfolës në panelin e argumentit, sonte kam tre profesor universitar. Profesor Aslan Hamiti, ligjërues në Katedrën për Gjuhë dhe Letërsi Shqipe pran Universitetit Shën Kirili dhe Metodi në Shkup. Profesoreshën Ajtene Xhamili, po ashtu ligjëruese në Katedrën për Gjuhë dhe Letërsi Shqipe në Universitetin e Shkupit, dhe profesorin Berton Sulimani, ligjërues në Katedrën për Gjuhë dhe Letërsi në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Mysafir të nderuar, profesor të nderuar, mirë se erdhat në argument. Mirë se u gjetë. Fillimisht, me që jemi në vigjilet të një përvjetori të rëndësishëm, 110 vjetorit të Kongresit të Manastirit, do të ishte pyetja e parë, profesor Aslan, se si po i reziston gjua shqipe sfidave bashkohore të sotme? Së pari, shfryzoj rastin që të gjithë shikuesve të televizionit shtetëror të Maqedonisë të uroj festat kombëtare të këtij muaji, për atë arsye se nëntori është përplot me festa të tilla kombëtare, duke pasur parasysh se pikrisht në nëntor janë zhvilluar tre ngjarje ndoshta më të rëndësishme të historisë dhe të kulturës së popullit shqiptar. Në këtë pikpamje duhet përmendur pikrisht të kongresin e manastirit që quhet edhe kongresi i alfabetit, më pas edhe kongresin e dreshimit, si edhe shpallën e pavarësisë. Ndoshta do të ishte mirë që kjo pikpamje juaj që të nisim nga e sotmja për të shkuar në të kaluarën është e pranueshme dhe është e mirë, ose ka pasur mundësi ose ka mundësi të kemi edhe një çështje tjetër praktikisht të nisim nga e kaluara për të ardhur edhe në ditën e sotme. Është e vërtet se gjatë zhvillimit historik, shqiptarët dhe Shqipja kanë përjetuar sfida të ndryshme gjatë zhvillimit të tyre, dhe se në përgjithësi kanë arritur të bëjnë ball të gjitha përpjekjeve, themi përçarëse njëherë brenda vetë popullatës, e dyta përpjekjeve përçarëse të shteteve fqinje, si dhe të okupuesve që kanë pasur shqiptarët, dhe nga ana tjetër, edhe sot e kësaj dite kemi disa përpjekje, disa sfida të tilla me të cilat ballafaqohen shqiptarët dhe ballafaqohet vetë Shqipja. Në përgjithësi, do thotë për fatmirësisht ne kemi arritur të bëjmë ball pikërisht këtyre ndikimeve gllaboruese veçmas të politikave dhe të shteteve fqinje, dhe se po shkojmë drejt një me hap të sigurt drejt një të ardhme edhe më të mirë. Profesorisha Ajtene, për ju e në këtë, se çdo përvjetor është i mirë për të rikujtuar për rëndësinë e Kongresit të Manastirit, dhe atë profesori që dha, është më mirë të fillojmë nga e kaluar në të tashmen, apo prej të tashmes në të kaluar. Marë në përgjithësi për këto 110 viteve të mbajtjes së Kongresit, sa i ka rezistuar gjua shqipe të gjitha sfidat, pa marë parasysh të mbrenjshme apo të jashtme? Po, si kur të tha edhe vetë profesori, me të vërtet Shqipja i ka rezistuar shumicës e sfidave, pavarësisht që ka pasur sfida të shumta dhe vazhdon të ketë sfida të shumta, por vazhdimisht ndonjëherë dhe këto sfidat janë, si të thuash, si një det oqean me shumë trazira, me shumë stuhira, dhe ndonjëherë ndodh që këto sfida të bëjnë
rënjen më të madhe të gjuhës shqipe, ndonjëherë edhe të qëndroj ashtu sikurse është, por në aspekt nëse shihet këndvështrimi i përpilimit të alfabetit apo i zbatimit të këtij alfabeti, është dëshmuar që në këto 110 vite ky alfabet domethënë ka qëndruar në nivelin më të mirë të mundshëm, domethënë që dëshmohet që ky alfabeti nga gjithë ato oferta që u dhanë në kongresin dhe para kongresit ka qenë alfabeti më ideali apo më i miri për gjuhën shqipe dhe natyrisht që probleme nuk ka në aspektin nëse shihet në këndvështrimin teknik, prandaj edhe jo rastësisht edhe është përqafuar pikërisht që të bëhet ky alfabet të përhapet në mbar shqiptarin kudo që është, sepse është numër 1 është alfabet latin i cili shtyp shkronja domethënë janë në mbar botën apo në gjuhët më të shumta të botës përdoret ky alfabet latin dhe në anën tjetër nëse shihet aspekti i ndërtimit apo i strukturës së alfabetit të gjuhës shqipe kemi vetëm dy grafema apo dy shkronja të cilat kanë shenja diakritike dhe vetëm këto mund të paraqesin nëse mund të thuhet një problem i vogël, megjithse ajo nuk është problem sepse përgjigjen e ka, zgjidhjen e ka, po ajo mund të lihet vetëm ndoshta aspektit të dembelizmit të përdorimit të njerëzve që në vend të ë se përdorin en dhe në vend të ç se përdorin cën, kurse për aspektin tjetër qofshin dy shkronjëshet nuk kanë asnjë problem, për jashtim bën vetëm ja 2-3 fjalë, disa emra të tipit Mithat apo Ethem, apo mes hol, apo disa fjalë të kësaj natyre, gashedha se ku e di, që nuk përfaqësojnë ndonjë problem të madh gjatë të shkruarit, kështu që në këtë aspekt shihet që ky alfabeti është më i miri, më ideali dhe prandaj edhe ka qëndruar 110 viteve dhe mund të qëndrojë edhe shumë vite me radhë. Domethënë nuk mbetet hapësirë për të intervenuar, për të ndryshuar apo për të bërë diçka tjetër sepse vërtet është një alfabet i cili është përkrahur nga të gjithë shqiptarët kudo që janë. Do të bërton, ka qenë një bazament i duhur, një themel i ndërtuar mirë që para 110 viteve për zhvillimin se si e ka mbërë gjuha shqipe deri në ditët e sotme? Sigurisht që ka qenë, sepse shqipja ka një dokumentim jo dhe shumë të hershëm. Dokumentet e para të shqipes paraqiten në shekullin e 15. Megjithatë, duhet ta kemi parasysh se në vitin 1555 botohet libri i parë në gjuhën shqipe, pra Meshari i Gjon Buzukut, dhe që nga vitin 1555 e gjerë më vitin 1908, janë kryesisht 353 vjetë, dhe brenda këtyre 353 vjetëve, në treva shqiptare, brenda dhe jashtë tyre, janë përdorë një numër i madhe alfabeteve. Megjithatë, alfabeti kryesor dhe ai i cili kishte një shtrirje më të madhe ishte alfabeti me shkronja latine. Këtë dëshmojnë edhe dokumentet e para të shqipës, po edhe libri i parë dhe sidomos autorët e veriut. Është e njohur se krahas alfabetit me shkronja latine janë përdorur edhe një numër i madh i alfabeteve. Kemi në përdorim, kanë qenë në përdorim alfabeti arabo-turk, për shembull alfabeti me shkronja greke, alfabeti me shkronja slave, e kështu me radhë. Megjithatë, në vitin 1908, delegatët e kongresit të manastirit ishin shumë vizionar dhe shumë larg pamës, dhe këtë gjë ne e shohim edhe sot, sepse edhe të rinj tanë shqiptar, të cilët edhe kohën më të madhe, siç e dimë, kalojnë edhe nëpër tablete, telefon celular, dhe pa kur farë probleme ato i këmbejnë mesaje njëri tjetërt me atë alfabet që është në atë teknologjinë e re dhe nuk kanë kur farë probleme për të komunikuar me zvete. Dhe si që dihet nga kongresi edhe i manastirit dolen dy alfabetet, dhe pas vendimeve të kongresit, ai i pari ishte alfabeti i Stambollit, pra i shoqërisë të shtypur i shkronja shqip, i cili kjo shoqëri themi dha një kontribut shumë të madh veprimtarisë gjuhësore, arsimore, por edhe pse jo edhe politike, sepse jo vetëm kjo shoqëri, por edhe kongresi i manastirit veç që zgjodhi një alfabet të shqipes, ky edhe unifikoi shqiptarët edhe politikisht, por edhe kombëtarisht. Pra të kthehen vetëm aty, veç alfabetit të Stambollit, doli edhe, mendoj, u vendos që të përdoret edhe alfabeti me shkronja latine, ose gjerma latine, të cilin e përdorim edhe ditëve të sotme në vijim. Profesor, s'do menë se antarët e komisionit të kongresit të manastirit kanë qenë shumë larkë famës duke miratuar alfabetin latin për gjuhën shqipe. Se gjdo tjetër variant,
që është diskutuar dhe është biseduar në Kongres, do të linë të gjuën Shqipe si një gjuë e Evropës papronar. Keni të drejtë në këtë konstatimin që po thoni ju, për atë arsye se të gjithë studiuesit që janë marrë me çështjen e alfabetizimit të Shqipes, përkësisht të standardizimit të alfabetit të Shqipes, kanë konstatuar se zgjidhja më e mirë e mundshme për kohën si dhe për ditët e sotme është pikërisht zgjidhja e variantit ose baza e alfabetit të Shqipes të jetë alfabeti latin, për atë arsye se po të kishte marë ose po të ndërtohej alfabeti Shqipes mbi bazën e ndonjë alfabeti tjetër në këtë rast, të alfabeteve më të përdorura që përmendi edhe kolegu Bertoni, atëherë do të ishte që mund të kishte pasur pasoja të paparashikueshme edhe në asimilimin kulturor të shqiptarve. Siç dihet, pjesa jugore ka qenë dhe ende sot e kësaj dite është në ndikimin e kishës greke si dhe politikës së përgjithshme greke, duke pasur parasysh se ai alfabet bashkë me alfabetin, bashkë me shkollimin, bashkë me përkatësinë fetare përhapet edhe ideologjia e atij shteti dhe në këtë kontekst themi se pjesa jugore ka qenë dhe ende është në ideologjinë dhe në këtë greke. Kjo pjesa tjetër tash po të merrej për bazë bie fjala alfabeti arab që shpesh e quajnë edhe alfabeti arabo-turk, por sipas gjithë vjasës duhet jetë një alfabet arab, të cilin e ka përdorur edhe turqishtja pas osmanishta në një kohë, dhe ndoshta do të ishte më e drejtë ta quajmë alfabet arab, po të merrej për bazë alfabeti arab nuk do të mjaftonte ose nuk do të ishte i përshtatshëm për të shënuar shkronjën e Shqipes. Dhe me këtë bazën e alfabetit latin u përcaktua një herë për gjithmonë orientimi evropian i shqiptarëve, e pamundsoi përkatësisht këtë punën ose e ngadalsoi procesin e asimilimit të shqiptarëve ose të gllabërimit të shqiptarëve nga fqinjet që gjithherë kanë pasur një pretendim të tillë, dhe nga ana tjetër edhe praktika e përdorimit të alfabetit po dëshmon se vërtet kemi gjetur një zgjidhje të mirë. Në çështjen që thoni se e përmendët pak më parë se a duhet apo nuk duhet ne përsëri të rikthehemi këtyre çështjeve ose çështjes së ndoshta të përmirësimit apo të ndryshimit të alfabetit, në përgjithësi në gjuhësi janë të njohura tri faza të rëndësishme të zhvillimit të gjuhëve. Para është alfabetizimi i gjuhës, që thotë se një gjuhë e folur duhet të ketë edhe format e saj të shkruara, përkatësisht të ketë alfabetin. Më pas është faza e dytë e rëndësishme, është standardizimi i saj, dhe faza e tretë vjet faza e modernizimit, e cila nuk ka të mbaruar asnjëherë. Do të përfundon nis me fazën e standardizimit dhe më pas vazhdon gjatë gjithë kohës. Ne tani nuk duhet të rikthehemi kësaj këtyre fazave, përkatësisht nuk duhet të kthehemi fazës së alfabetizimit, sepse alfabeti ka gjetur zgjidhjen më të mirë. Mbi bazën e alfabetit latin dhe është përshtatur 36 shkronja për të shënuar 36 tingujt themelor ose fonemat e Shqipes, dhe asnjëherë nuk kemi nevojë të kthehemi çështjes së alfabetit, sepse ne duhet shikojmë dhe duhet ecim përpara, dhe se kjo mund të na çojë pastaj edhe në zgjidhje të tjera, ndoshta edhe më të dëmshme. Çështja e standardizimit mendoj se ka mundësi të rikthehemi, përkatësisht në çështjen e nevojës së përmirësimit të disa rregullave të ndryshimit, të cilat nuk kanë gjetur zgjidhje të duhur pikërisht me Kongresin e ndryshimit, dhe jo rastësisht janë mbajtur konferenca, mbahen edhe sot e kësaj dite, ka debate të ndryshme, shkruhen, njerëzit shkruajnë praktikisht dhe këmbejnë mendime, është formuar një këshill ndër akademik dhe me dy akademive, Akademisë së Shkencave të Shqipërisë dhe asaj të Kosovës, antarës i cilës jam edhe unë, i vetmi përfaqësues nga Maqedonia, dhe ne takohemi ndonjëherë kështu ose herë pas here takohemi për të trajtuar ose për të shqyrtuar mundësinë e përmirësimit të disa rregullave të ndryshimit. Do thotë ne nuk ka nevojë më të kthehemi në fazën e parë të standardizimit të alfabetit. Shqipja e shkruar ka një histori të gjatë të shkrimit të saj, përkatësisht diku një 556 vjet i bie, po mund ta rrumullaksojmë një 550 vjet pikërisht me dokumentin e parë ose dëshminë e parë të shkruar në gjuhën shqipe, është formule e pagëzimit, dhe se këtë traditë të shkrimit të Shqipes ne duhet ta mbajmë edhe më tej. Profesor, në cilën fazë tani gjendemi? Tani gjendemi në fazën e modernizimit të Shqipes. Ajo fazë e modernizimit të Shqipes të nënkupton që ka filluar me standardizimin dhe nuk ka të mbaruar asnjëherë. Që do thotë se çfarë nënkupton kjo faza e modernizimit? Faza e modernizimit do thotë ne duhet të kujdesemi për që Shqipen ta bëjmë edhe më të avancuar se sa që ka qenë.
shoqëria gjithherë është në zhvillim e sipër, është në lëvizje, është në zhvillim e sipër, bëhen kështu ndryshime të mëdha shoqërore, politike, ekonomike, etj. Etj. Dhe gjitha këtyre ndryshimeve në shoqëri duhet të përgjigjet edhe gjuha me të cilën flet ajo shoqëri, dhe në këtë kontekst themi se ajo duhet pasurohet, duhet të lëvrohet, duhet të studiohet, duhet të mbrohet, duhet të bëhen edhe ligje të posaçme për të mbrojtur atë, duhet të kultivohet, të pasurohet, të pastrohet, që themi shpeshherë, edhe në këtë mënyrë ata të cilët kanë mundësi të merren me këto çështje, që janë edhe profesionistë të fushave, sigurisht do të merren me to, duhet të merren me këto çështje, të tjerët që janë vetëm përdorues, themi pasiv të kësaj shipe standarde, kuptohet se duhet të kujdesen së paku që të mos e harrojnë, po themi po me një farë, themi po edhe rithekson të mos e harrojnë këtë shipe që e kemi të fituar me gjak dhe me djesh, dhe të cilën dua të abartim edhe gjeneratave të tjera. Kjo veç pas vlen për ata që jetojnë mërgata shqiptare, kolonisë shqiptare në vendet të ndryshme, shqiptarët që punojnë, janë të shpërndarë në për botë, që tua lënë trashëgim së paku gjuhën si elementin kryesor dallues të kombit, dhe më pas ne të tjerët, po themi, duhet të kujdesimi ta përpunojmë, themi, dhe ta përdorim drejt në mënyrë që të mos e ndotim ato, të mos e prishin, sepse ashtu siç e kemi pasur, siç kanë bërë, do të thotë, është fituar me gjak dhe me djersë, në këtë gjendje paqe duhet ta ruajmë edhe ne, ta zhvillojmë, ta kulturojmë, dhe si të tillë tu abartim edhe gjeneratave të tjera që vinë pas nesh, por kuptohet, edhe ata e kanë për obligim që tu abartin, po të njëjtën gjuhë, bile edhe në formën tjetër më të përpunuar, gjeneratave të tjera, dhe kështu ajo shipe do të përpunohet. Në përgjithësi është e njohur, vetëm edhe këtë nëse doni mbani, është e njohur që gjuhët më së shumti ose ka rrugë të ndryshme të pasurimit të tyre, por një ndër to është pasurimi i leksikut të saj. Pjesa e fonetikës, dhe përkësisht pjesa e tingullore edhe fonemave, nuk mund të ndryshohet dhe nuk do të ndryshohet, ato mund të shkojnë me shekuj për të bërë ndonjë ndryshim. Çështja thelbësore që është shumë e qëndrueshme, çështja e morfologjisë, përkësisht e ruajtjes së emrave, gjinisë, trajtave, ato formave gramatikore që ka, por leksiku është dhe pjesa sintaksi leksikus është pjesa e më lëvizshme. Në përgjithësi gjuhët shkojnë duke zhvilluar në atë mënyrë që të thjeshtohen format e tyre gramatikore, ashtu sa ka mundësi të thjeshtohen dhe të pasurohet leksiku. Profesoresh, ne tash me siguri gjendemi në, unë do ta kisha thënë, në fazën e modernizimit të pjekurisë. Mi për dhe profesoresh, atëse në kuptimin, a ekziston dhe një shembull ku ndonjë alfabet, që është ende në përdorim, që të heket një shkronjë apo të shtohet në varësi prej ndryshimeve apo prej pengesave të përdorimit? Në nivel botror? Në nivel botror, po. Në nivel botror gjithmonë ka lëvizje ndryshueshmëri, jo vetëm në aspekt alfabetit, së pari njëherë edhe në lindjen edhe në shuarjen e gjuhëve, apo që i quajmë edhe ndoshta edhe gjuhë të vdekura, varësisht edhe prej përdoruesve, duke pasur parasysh edhe nga numri i gjuhëve, për shembull, nëse i numërojnë të gjithë gjuhët në botë që janë deri që numërohen statistikisht deri në 7000 gjuhë, por prej të cilave vetëm 2/3 e tyre kanë shkrimin e tyre, dhe vetëm 500 prej këtyre gjuhëve kanë statusin e gjuhës zyrtare, dhe natyrisht që te këto gjuhë sidomos, të cilat nuk kanë statusin e zyrtarizimit, natyrisht që mund të pasojnë shumë më shumë ndryshime, dhe ndryshimi i alfabeteve të tyre apo i ndonjë aspektit të fonetikës të dukuris mund të ndikojë që të hiqet apo të shtohet ndonjë grafe. Megjithatë, aspektit fonetik e cek edhe vet profesori, domethënë aspektit fonetik i duhet një kozgjatje shumë e madhe kohore që të mund të bëhet ky ndryshim, sidomos nëse ka traditë shkrimore. Dhe më thëmë këtu ajo më shumë edhe më shumë nga dalsohet, nëse nuk ka traditë shkrimore, atër mund të përshpejtohet kjo dukuri. Kurse në gjuhën tonë, aspekti fonetik, dhe më thëmë, moti ka përshuar së vepruari në këtë aspekt, dhe nuk ka dukurit të cilat janë momentalisht aktuale që veprojnë në këtë ndikim, dhe nuk besoj që mund të sillet, sidomos të pak të në këtë 100 vjetor të ardhshëm, që të mund të ndikoj që të hiqet apo të shtojnë do një grafem, pavarësisht që ne synojmë për heqjen e ës, sa do që është ai problemi i aktual që sillet në mendjen e shqiptarve, me gjitha të kjo është një problem i cili ka të bëjë vetëm me ën e patheksuar fundore, apo edhe në pozitë të mesit, po kur është e patheksuar, po gjithsesi zanorja ë, do të thënë, në asnjë mënyrë nuk mund të hiqet, sepse kemi shumë raste apo shumë fjalë të shqipës të cilat e kanë ën e theksuar, dhe kështu që
nuk lihet hapësirë për të hequr këtë. E tani sa për atë që e cekët edhe pak më herët për punën e asimilimit apo të llojit të alfabetit, me që u përmend këtu edhe llojet e alfabeteve që janë përmendur, unë prandaj edhe thash pares që ky është alfabeti më ideal, jo vetëm që mund të mos ndikojë në asimilimin, po edhe ky është alfabeti i cili u përpilua aty për aty dhe nuk i ngelet hatri asnjërës prej shoqërive apo asnjërës edhe prej kombësive të tjera apo politikave të tjera gllabëruese përreth, por edhe në anën tjetër në aspekt teknik u lehtësua për arsyen se vërtet në atë kohë vërtet që ka qenë me numër më të madh apo me përhapje më të gjerë alfabeti latin. Megjithatë për disa lloje të grafemave apo të fonemave janë përdorur shkronja me alfabete të ndryshme. Domethënë është bërë gërshetimi i alfabeteve dhe ky alfabet është bërë i pastër latin. Domethënë kjo është ai elementi që e lehtëson aspektin teknik dhe mundësoi që të qëndrojë kështu si që është deri në ditët e sotme, dhe më thëmë prandaj thash, jo vetëm 110 vite, po mund të qëndroj edhe shumë shumë vite. E aspekti i modernizimit, nëse shihet në këndvështrimet pasurimit të leksikut, si kurse e tha edhe profesori, këto janë tendenca të gjithë gjuhëve botërore dhe këtë përpjekje bëjnë sidomos anglishtja edhe gjuhët e tjera botërore, sepse ajo e cila e lehtëson për hapjen dhe nxënjen e gjuhës, qoftë si gjuhë amtare, po edhe si gjuhë e dytë apo e tretë, nëse merret trajtohet shqipja, më e lehtë do të ishte që të jetë aspekti strukturor apo morfologjik të jetë më i thjeshtë dhe më i kapshëm, të ketë më pak forma, më pak mbaresa apo ndryshime gjatë hetimit, gjatë lakimit dhe gjatë zgjedhimit, dhe të ketë më shumë fjalë apo në aspekt të leksikut të jetë më e begatshme. Shqipja nga dita në ditë shkon duke u begatuar në këtë aspekt, fal dialekteve që i ka apo dy krye dialekteve dhe të folmeve që i ka të përhapura, por në anën tjetër edhe me neologjizma duke u bërë me fjalëformimin, domethënë me parashtesime, prapashtesime, kompozite apo përngjitja nga një numër i madh i gjuhëtarëve apo edhe i shkrimtarëve, të cilët krijojnë nga dita në ditë fjalë të reja dhe kjo e ndihmon begatin e gjuhës shqipe, por duhet të kemi kujdes tani në aspektin a mund ta shohim si begati edhe futjen e barbarizmave apo internacionalizmave apo edhe të gjithë fjalëve të huaja, sa ato mund ta dëmtojnë apo e cenojnë në Shqipën. Këtu duhet të kemi domethënë një kujdes më të madh edhe në mendjen e disa gjuhëtarëve, domethënë kjo çështje shihet nga këndvështrime të ndryshme. Jo të gjithë gjuhëtarët, sidomos nëse i mendojmë leksikografët, të cilët janë hartuesit e fjalorëve, jo të gjithë leksikografët janë të mendimit që duhet vërtet shqipja të jetë të purifikohet apo të jetë një gjuhë shumë e pastër shqipe dhe gjithmonë të largohen dhe të shmangen të gjitha fjalët e huaja që depërtojnë në shqipe. Një numër i tyre e lën që të jetë shqipja spontane, ashtu sikurse hyn fjalët dhe përhapen në mjedisin ton, ashtu të futen dhe të pranojnë në leksik. Megjithatë, kjo përsëri ndesh me problemin deri kur ku do të vendoset ky kufi, sepse nëse ja lëm në dorë popullatës dhe përdoruesve të shqipes, ata nuk dinë të vënë një kufi që të ndalen se deri këtu është mjaft me futjen e fjalëve të huaja dhe kështu që me kalimin e kohës, nëse këtë nuk ja lëm në dorë gjuhëtarëve, të cilët janë kultivues dhe mbrojtës të shqipes, nëse ja lëm vetëm përdoruesve, atëherë ndodh që pas ndonjë kohë të paraqitet një gjuhë amalgam, një përzierje ku e di një shqipe përzierje. Po, për vazhdimet do të bisedojmë më konkretisht. Profesor Berton, profesor Isha më rikujtoi një pyetje që nuk do të kisha anashkaluar kur përmendi dialektet. Ko pas kohe në debatë është dëgjuar se dominon dialekti tosk kërshi ati të gëgnishtes. Mund këtu të bëtë ndo një ndryshim apo të bëtë ndo një korrigjim të them në thojza? Po, unë do të dërlidhem pak edhe rres alfabetit edhe do doja të thoja edhe këtë se vërtet gjatë asaj periude që nga libri i pare, Gjerma 1908, u përdori një numër i madhe alfabeteve, madje Tomor Osmani, një studiues shumë i njohur i gjuhësisë shqiptare, përmend dikun se mbi 2-300 alfabete janë përdorur, edhe pse ka gjuhëtarë që thonë që ato janë 2-3 alfabete, latin, grek ose slav me shkronja cirilike, megjithatë edhe shumë shkrimtar të veriut, por edhe të jugut kishin krijuar edhe alfabete të veçanta, si thua alfabete vetjake. Dhe jemi ndër të vetmit komb në botë i cili
aq shumë gjak, djersh dhe mund derdhi që ta kryej këtë mision, këtë kongres shumë të rëndësishëm, sa gjuhësor, letrar, por edhe mjaft kombëtar. Sepse ky kongres në një farë mënyrë hapi edhe dyert e 1912-s, pra shtetit pavarësisë së shtetit shqiptar. Pastaj unë do doja vetëm në interes të shikuesve po edhe kolegëve këtu se përse u zgjodh alfabeti latin. U zgjodh për shkak të traditës një dhe e dyta shqiptarët përkatësisht delegatët e kongresit me përzgjedhjen e alfabetit latin i shpëtuan shqiptarët nga shkomtarizimi, sepse përdorimi i alfabeteve arabo-turk, sidomos alfabeteve, sidomos arabo-turk dhe ai grek mund të ndodhte që të shkomtarizohen edhe shqiptarët nga politikat e shteteve përreth. Shkronjat e Shqipës pra janë marrë nga alfabeti latin, por me një farë mënyrë shkrimi i Shqipës ose shkronjat e Shqipës ka një karakter diku sui generis ose të veçantë, sepse po ta parashtrojmë pyetjet po sa shkronja ka alfabeti latin? Alfabeti latin ka 26 shkronja gjithsej, ndërsa Shqipja ka 36. Si u arritën këto 36 shkronja? Pra veç dy shkronjave me shenja diakritike që e përmendën kolegët, pra profesorët, shkronja N dhe Q, kemi edhe një numër të dy shkronjave në alfabetin e Shqipës dhe kjo u morë si qëndrim i kohës, sepse çdoherë duhet të kemi parasysh rrethanat e kohës, rrethanat historike, se a ka mundësi të krijon shtyp shkronja të veçanta për të krijuar shkronja të tjera, sepse një kohë të gjatë janë bajtur edhe disa diskutime rreth alfabetit të Shqipës, se a do kishte qenë më mirë që mos të kemi dy shkronje shatfare, ose në vend të atyre dy shkronjeshave të rrisim numrin e shkronjave me shenja diakritike kështu me radhë. Megjithatë, gjithë ky mund, pra këto djerës të gjithë atyre pjesëmarrësve në kongresin e Manastirit, bën që ne edhe sot ta përdorim pa kurrë probleme këtë alfabet i cili u vendos atëherë. Ndërsa sa i përket dialekteve të Shqipës dhe kongresit të drejshkimit të gjuhës shqipe, është e vërtetë se Shqipja standarde që po quhet kohëve të fundit, në një farë mënyrë bazë të saj ne ka dialektin jugor ose toskrishtin, por duke marrë edhe elemente nga gegrishtja, dhe sigurisht që kjo nuk duhet na bëj nga ata intelektuale dhe gjuhëtar të cilët gjuhën ose dialektet i shohin si personale dhe në një farë mënyrë ndonjëherë edhe ngritin si çështje problemore se për çfarë arsye nuk është marrë si bazë për shembull dialekti i gegrishtes për standardin e shqiptarit, por është marrë ai i toskrishtes. Sigurisht se arsyet ishin më të mëdha sepse kishte një traditë themi edhe shkrimi, po edhe më i përpunuar ishte dialekti i jugut dhe arsyeja kryesore, kështu gjuhësore, është se dialekti i veriut ka hundërsinë e zanoreve në një dhe zgjatjen e disa zanoreve. Dhe sigurisht që edhe Kongresi i Drejshkimit të Gjuhës Shqipe, pra i vitit 1972, me një farë mënyrë zgjidhi një nga problemet më të mëdha kombëtare, dhe me këtë kongres gjithë shqiptarët e përqafuan vendimet e Kongresit të Tiranës për 1972, dhe gjithandej ku botoheshin vepra në gjuhën shqipe, edhe sot e kësaj dite botohen në sipas rregullave drejshkrimore të atij kongresi. E tash ka nevojë që të plotësohen dhe të hiqen diçka ose të ndryshohen, sigurisht që po. Në vitin 2004, siç përmendi edhe profesori, është themeluar një këshill ndër akademik mes Akademisë së Shkencave të Shqipërisë dhe asaj të Kosovës, dhe sigurisht që janë bajtur mbledhje takime të shumta. Profesori sigurisht e din më mirë se janë marrë edhe disa qëndrime, ndoshta qëndrime më tepër, ndoshta edhe vendime mund t'i quajmë, të cilat ndoshta në të ardhmen do duhej që edhe unë pajtohem se ndoshta do duhet dikun të intervenohen disa gjëra, për shembull të plotësohen diçka, të hiqen. Do të, nëse më lejon vetëm ja, po e marr vetëm një shembull kështu, i kemi dy fjalë shqipes, dy emra, për shembull loje edhe goje, janë fjalë morfologjikisht të njëjta, dhe për shembull nëse u ashtojmë prapashtesat, e kemi gojetar, prapashtesën tar, kjo mbetet më gojetar, ndërsa lojtar bie ëja. Janë fjalë të njëjta, do të thotë drejshkimi parashet që gojtar të shënohet gojetar, ndërsa lojtar pa. Dhe kjo ndoshta ndonjëherë paraqet edhe probleme të ata të cilët duan ta
ta zotrojnë. Pse kjo mes ndryshohet që të merret një qëndrim? Ose ti jenë me ë, ose pa ën. Profesor, fillimisht gjuha shqipe u lëvrua nga lingvist nga shkencëtar të huaj dhe dikur merret mesi shekullit 20 kur gjuha shqipe konkretisht merret kryekput në duart e albanologëve. Kur them në duart e albanologëve kam parasysh organizimin e konferencave që i kanë paraprirë Kongresit të Drejtshkrimit të vitit 1972 në Tiranë. Ka nevojë gjuha shqipe për organizime më të shpeshta të llojit të karakterit të motivit të Kongresit të 72-të? Konstatimin që e thati ju se vërtet në çështjet e studimeve të shqipes dhe në vetë përcaktimin e shqipes është gjuhë indoeuropiane, kanë bërë gjuhëtarët e huaj përkasisht indoeuropianistët. Franz Bopi i pari ka përcaktuar se Shqipja bën pjesë në grupin e gjuhëve indoeuropiane, më pas Gustav Mayeri, Norbert Jokli e të tjerë janë marrë, do thotë fillimisht faza e parë e studimeve të shqipes dhe për shqipen dhe për shqiptarët kanë shkruar të huajt dhe kjo është krejtësisht e natyrshme, ndoshta mu për shkak të asaj shkallës më të lartë të zhvillimit kulturor dhe arsimor të tyre, sepse te ne ka ardhur pak më vonë, themi dija, shkenca dhe në përgjithësi dhe kultura, duke u interesuar në kuadrin e të gjitha e gjuhëve të tjera indoeuropiane dhe duke u interesuar për marrëdhëniet e tyre dhe duke gjurmuar për të gjetur një gjuhë të përbashkët që ne zakonisht e quajmë gjuhë më indoeuropiane, kuptohet se është dashur patjetër këta gjuhëtar të huaj të merren edhe me shqipen dhe se kanë përcaktuar vendin e shqipes, kanë bërë disa studime të cilat edhe sot e kësaj dite janë të vlefshme dhe mund të na shërbejnë, i kanë qëndruar kohës, më mirë të themi, dhe mund të na shërbejnë edhe për studimet e mëtejme. Më pas dikund përkatësisht gjuhësia shqiptare lind dikund pas luftës së dytë botërore, fillimet e saj ka aty dhe nisin vetë shqiptarët të studiojnë dhe të merren vetë me studimet e shqipes. Kuptohet tani ajo një gjenerat, kemi pasur një gjenerat prej atëherë deri në një kohë, themi 50 vjeçare, kemi pasur një gjenerat të ardhur gjuhëtarësh, duke përfshirë tash aty gjuhëtarët më të mëdhej që i kemi të kohës, disa prej tyre tani me të ndjerë, përfshirë aty tash Eshem Çabej, pastaj Shaban Xhemira, si dhe disa ende që janë ende gjallë dhe fatmirësisht këta kanë arritur të punojnë mjaft dhe të japin studime, vëzhgime, vështrime të qëndrueshme, të cilat edhe ne sot e kësaj dite janë të vlefshme dhe sigurisht se mund të na shërbejnë për shumë çështje. Ndër format e punës kanë qenë tashi puna zhvilluar në disa kahet, themi, në të drejtë, kanë punuar në Instituti i Gjuhësisë dhe i Letërsisë të Tiranës, ka dhënë një ndihmës shumë të madhe në këtë zhvillimin e gjuhës dhe në studimet e shqipes në përgjithësi, duke përfshirë aty edhe hartimin e fjalorëve, hartimin e gramatikave, Akademia e Shkencave, po kështu së fundmi pasaj Atlasi Dialektologjik i Shqipes. Pandej është bërë një punë shumë e madhe, ekipore, e organizuar, të cilën kuptohet se ka qenë edhe në vëzhgimin dhe në ndihmesën edhe të vetë shtetit. Më pas, një formë tjetër e punës e është puna individuale që bëjmë ne zakonisht në shumë të në rasteve, duke përfshirë institutet albanologjike, duke përfshirë edhe qendrat albanologjike në Tiranë dhe gjithandej, duke përfshirë edhe ne që jemi në Shkupet e Tovë, të cilët përsëri, përveç punës son pedagogjike, përpiqemi të bëjmë edhe me ato mundësit tona, që të bëjmë edhe ndonjë studim aty këtu, të cilat do të jenë të dobishme për kohën dhe e tanishme dhe për kohën që do të na vinte. Një formë tjetër është forma e organizimit të konferencave. Në të shumtën janë të shpeshta konferencat që organizojnë gjithandej, këto quhen konferenca ndërkombëtare, për atë arsye se shpeshherë marrin pjesë edhe të huajt. Ato konferenca llogariten kështu si pik takime ose si thuash një farë takimi i njerëzve profesionistë dhe shumica e këtyre konferencave së fundmi janë konferenca tematike, do thotë i kushtohet një temë të veçantë dhe kumtuesit, referuesit i kushtohen studimit të asaj çështje dhe kur janë tematike si duket edhe aty pastaj edhe këto shtjellimet gjuhësore, më pas edhe vetë rezultatet që nxjerr ka dhe prurje të reja, jo vetëm gjëra që thuhen edhe në thënë disa herë, por ka dhe elemente të reja që thuhen në të. Dhe forma tjetër e punës që mund të jetë ndoshta dhe kjo na mungon si duket ne që duhet thelluar edhe më tej studimet, duhet intensifikuar dhe duhet thelluar, duhet pasur një bashkëpunim më të madh ndërmjet profesionistëve, kam këtu në rend të parë ndërmjet
akademive, ndërmjet instituteve, se sikur ne jemi mbyllur, themi në atë gëzhojën tonë dhe zakonisht parapëlqejmë të qëndrojmë në përzyret tona të punës ku i kemi dhe asesi të bëjmë, themi të bashkëpunojmë ndërmjet veti. E treta, Shqipja është mbarkomtare dhe Shqipja nuk lejon që të kemi, si të thuash, as partizimin e saj, as edhe copëzimin, përkësisht as edhe territorializimin, e kam fjalën, as edhe të mbyllemi në guaskën e këtyre kufive shtetërore që i kemi, sepse Shqipja është mbarkombëtare dhe ne duhet përpiqemi që në të ardhmen të marrim ose të ndërmarrim disa projekte mbarkombëtare të cilat do të jenë të nevojshme, do të jenë të dobishme edhe për gjeneratat që do të na vinë. Një hap të tillë ka marrë Qendra e Studimeve Albanologjike. Tani ne kemi qenë, të tret kemi qenë pjesëmarrës në këtë një tri takime që mbajtën dhe kanë një projekt të përbashkët praktikisht mbarkombëtar dhe pikrisht edhe ne jemi të ftuar si përfaqësues nga Maqedonia, është fjala për hartimin e një atlasi dialektor në fushën e sintaksës, në fushën e fonetikës, fonologjisë dhe morfologjisë dhe leksikut, dhe leksikut do thotë ka atlas dialektor të shqipes, ndërsa në fushën e sintaksës nuk është punuar, nuk ka atlas dialektor. Duke e ndjerë këtë nevojë, atëherë do thotë Qendra e Studimeve Albanologjike ka ftuar 2-3 herë konferenca, kemi qenë atje dhe si duket ndoshta mund të si të thuash jetësohet ky projekt i përbashkët kombëtar. Ndoshta e keqja është se tani në këtë rast çfarë duhet bëjmë? Duhet gjejmë forma bashkëpunimi ndërmjet nesh. Secili duhet të jap një farëndimese pak më të madhe në këtë punën shkencore që bëjmë ne. E dyta, edhe vetë shtetet duhet investojnë më shumë në arsim dhe në shkencë. Ato investime që bëhen tani janë shumë të pakta për atë arsye se çdo veprimtari shkencore, çdo kërkim, çdo hulumtim kërkon edhe ka një kosto, ka mjetet të caktuara të cilat duhet të dedikohen për to. Dhe fatkeqësisht këtë po e them tash në jonin në nivel lokal, këtë po e them edhe për Tiranën, po e them edhe për në se pak investohet në shkencë në Shqipëri, Kosovë dhe Bashkëni, dhe ne nëse duam të kemi një thuash arritje afatgjate kombëtare, atëherë ne duhet të investojmë në projekte kombëtare. Sot, profesor, ju shumë mirë thatë që gjuha nuk lejon të mbyllemi vete, nesër shpeti, ndoshta dhe shumë pak vite, gjuhën Shqipe do të kemi edhe në Bruxell të barabart me 28 gjuhë tjera të cilat përdore në bashkimin evropian. Zdo menë se bashkëpunimi është i nevojshëm mes akademive të shkencave, të departamenteve të linguistikës, po do t'ju kësha pytur më konkretisht me që dy musafirët më vinë nga dy katedrat të ndryshme në Maqedoni, të Universitetit të Tetovës dhe të Universitetit të Shkupit. A ekziston dhe një bashkëpunim për temat të caktuara, për qasje në ndonjë konferencë ndërkombëtare, pa marë parasysh se me qëfar referati apo për qëfar tematike flitën? Po, ekziston ai bashkëpunim? Bashkëpunimi në mes të katedrave. Të katedrës, domethënë të Shkupit dhe të Tetovës. Natyrisht që ky bashkëpunim ekziston, domethënë Tetova dhe Shkupi ne jemi vazhdimisht në bashkëpunim, që edhe jemi kolegë dhe ecek edhe profesori kemi shkuar edhe në projekte të përbashkëta, domethënë në shumicën e konferencave bashkëpunojmë, por nuk mjafton vetëm ky bashkëpunim. Nëse dëshirojmë që të jetësohen ato çështje që trajtohen nëpër konferenca të shumta që i përmendi profesori, me që konferenca nuk mund të qahemi se nuk ka, konferenca ka shumë, sa që edhe nuk mund edhe t'i arrim, domethënë të gjitha konferencat që t'jemi pjesëmarrës, po problemi që ndronë se nuk është puna vetëm të merret pjesë në konferenca, po të bëhet një kumtes hë për hë aty për aty dhe të dilet me përfundime rezultate që jo gjithmonë edhe mund të jenë të nivelit të duhur që na kënaqin së pari vetë ne, jo edhe të tjerët, por ky bashkëpunim duhet të ndërlidhet edhe me të gjitha institucionet e tjera mbarkombëtare. Do të thënë, jo vetëm në mes dy katedrave të themi të Shkupit dhe të Tetovës, por të gjitha institucionet, duke filluar që nga qeveria, do të thënë qoftë e Maqedonisë, e Shqipërisë, e Kosovës, që të mund të jetësojnë, të vijnë në zbatim, sepse gjithmonë këtu qëndron problemi. Problemi qëndron se ne mes veti i trajtojmë problemet, i dim ku janë problemet, e dim ku na dhem çështja gjuhësore, po sa ajo përhapet dhe sa ajo fillon të zbatohet në masën e gjerë të popullit, këtu qëndron problemi. Dhe aspekti më shumë qëndron edhe në përkrahjen financiare numër 1,
Po jo vetëm në aspekt vetëm financiar, po edhe në bashkëpunim institucional. Që të mund të vihen në zbatim, këto duhet të bëhen si rasti konkret me këtë lloj projekti, po edhe shumë projekte të tjera. Domethënë, këtu qëndron problemi se jo gjithmonë edhe iniciativat janë ndonjëherë nga ana jonë apo ndonjëherë nga ndonjë anë, ndonjë institucioni tjetër apo ndonjë katedre tjetër, qoftë në Tetovë, në Prishtinë apo në Tiranë apo në Korçë apo kudo qoftë, por puna është që ky bashkëpunim duhet të jetë i vazhdueshëm. Dhe të jetë gjithmonë në nivelin më të lartë, që të mund të zbatohen këto. Të bërtonë nga këtu kur jemi se duhet një bashkëpunimi me fillë dhe ajo të ketë për krahit qeverisë është edhe me fatin e abetarës unifikuar, e cila për fat të keqë vetëm në Macedoni ende nuk po praktikohet. Po, është e vërtet se krahas disa kongreseve që i përmendëm edhe më herët të cilët solën vendime përfundimtare, si që ishte ai i manastirit, drejtshkrimit dhe kongresi arsimor i Elbasanit, unë kujtoj që im të bëj gjithë shqiptarët për një bashkëpunim brenda për brenda, kujtoj që një pun të tilë është duke e luajtur edhe seminarin ndërkombëtar për gjuhën, kulturën dhe letërsinë shqiptare, të cilin e organizon Universiteti i Prishtinës. Madje viteve të fundit ky institucion për fakulteti i filologjisë Universitetit Prishtinës në bashkëpunim me Universitetin e Tiranës e organizojnë këtë ngjarje si një nga ngjarjet më të rëndësishme të albanologjisë shqiptare. Aty veç nesh që zakonisht kemi marrë pjesë, unë profesori, kolegja, aty marrin pjesë edhe një numër i madh i huajve të cilët e mësojnë gjuhën shqipe, pra vijnë nga shtetet e ndryshme botërore, nga Gjermania, nga Çekia, nga Hungaria kështu me radhë. Dhe ai seminar vërtet paraqet një ngjarje shumë të rëndësishme për albanologjinë përgjithësi. Ndërsa sa i përket bashkëpunimeve, u tha nga parafolësit, por dua të potencoj se ndoshta për dallim nga Fakulteti i Filologjisë në Shkup, ne në Universitetin e Tetovës dhe se më vite me radhë organizojmë një seminar ndërkombëtar të albanologjisë, i cili themelet e saja e veta i ka në vitin 2006, pra si vjet mbajtëm edhe të 12-ën me radhë, dhe pasi që ishte vit jubilar i 550 vjetorit të Skënderbeut dhe 110 vjetorit të kongreset të manastirit, ne tema kryesore dhe tema bosht ishin këto dyja dhe kishim një numër të madh të pjesëmarrësve si nga Shkupi, Tetova dhe gjithë treva shqiptare, por edhe më gjerë. Por krahas seminarit albanologjisë që vetëm më ka bërë një jehon mjaft të madh edhe këtu edhe jashtë, ne organizojmë edhe një konferencë shkencore brenda Fakultetit të Filologjisë, e punimit të së cilës do të zhvillohen me 7 dhjetor, pra muajin që vjen. Po? Jo, do të thotë domen se këto konferenca ndihmojnë në ruajtjen, përparimin dhe zhvillimin më të ofshëm të gjuhës. Është e vërtetë, falni vetë, është e vërtetë se ndonjëherë siç thanë dhe si tha sidomos profesori Shajteni, ndonjëherë dhe botohen kumtesa të shpejta aty të pa studiuara mirë. Megjithatë, ne këtu po botojmë dhe po bëjmë diçka. Vetëm po ta marrim parasysh diku 12 numra të seminarit të albanologjisë që botohen punimet në libra të veçantë. Çdo libër diku ka nga 5-600 faqe, diku rreth 10.000 faqe, ndoshta gjerë më sot kemi botuar, them janë të botuara. Kryesisht ato tashmë i përket financave janë deri diku të mbështetura edhe nga Ministritë Përkatëse, të Arsimit ose të Kulturës në Maqedoni. Megjithatë, seminari albanologjisë është një ngjarje ndër më të rëndësishme të Universitetit të Tetovës. Pra universiteti e financon dhe e mban vetë këtë seminar. Dhe shpresojmë që kjo traditë vazhdoj sepse kuptohet që nëse nuk kemi edhe mjete materiale ekziston mundësia që edhe të shuhet, por do të përpiqemi që të vazhdojmë dhe ta mbajmë frymën gjallë kështu. Profesoresh, ti kthehemi aktualitetit të sotëm. Cilat janë rreziqet më të mëdha për ruajtjen e pastërtisë së gjuhës shqipe? Kanosit e standardit të shqipes janë nga të gjitha anët. Sidomos kjo është një dukuri e shtresuar vite me radhë, domethënë nuk është një dukuri e freskët apo e re dhe kjo dukuri sidomos më shumë përhapet nga gjeneratat e reja. Në këtë epokë digital të digitalizimit që ndodhemi ne, rinia e përmendi edhe kolegu që vazhdimisht janë më shumë merren me internetin apo me teknologjinë moderne dhe shumë pak merren me libra, me leximin e librave dhe kjo është ajo pjesa që
nxënja së pari i standardit e Shqipes nuk është në nivelin e duhur. Kjo fillon edhe që në klasë të parë, do më thënë që në momentin kër ata fillojnë që ti marin në timësojnë shkronja, të shqiptimin, apo edhe format e para, fjallat e para të standardit të Shqipes, problemin e kanë që aty dhe pastaj duke mos unë bindërtuar edhe më të tje me format të drejta, kjo shkon drejt një përzirje të Shqipes me elemente, si të më të një ligjërimi bisedor më shumë, me elemente të shumëta dialektore të vetë folësve, me veqëri të idiolektit të vetë individit, po ashtu edhe me një mori të madhe të huazimeve që e përmenda edhe pak më parë, që po ashtu është një modë, një trend, kur të rindë mundohen, kjo është natyrisht në ndikim të internetit, të gjithë shprehjeve internacionale që janë nga anglishtja, dhe kështu ato me kalimin e kohës fillojnë dhe i përdorin edhe në gjuhën shqipe. Dhe tani, kjo aspekt, do më thënë, duhet të shihet së pari njërë të vetëdijesimi i popullatës, të vetëdijesimi i rinis në përdorimin e gjuhës standarde. Do më thënë, duhet të përpiqen gjuhën standarde të mësojnë nga librat, të largohen më formave nga rjetet e tjera, sepse në internet pavarësisht që kemi në qasje dhe shumë informatat të dobishme për ne, që nuk i kemi pasur në kohën kur nuk ka pasur internet, për në anën tjetër ka edhe të informatat apo të pasakta në aspekt shkencor, apo dhe sidomos nëse shihet forma të shkruara në aspekt drejtshkrimor, do më thonë në rjetet sociale apo edhe në të gjitha informata që jepen në internet, do më thonë janë të shkruara me gjuhë të cunguara. E pikërisht këtu në internet është edhe ky problemi i ës edhe i qës që e përmenda, sepse një numër i madh i artikujve të cilat ndoshta mund të jenë të mira në aspekt shkencor, në aspekt teknik janë të pa kontrolluara dhe në aspekt gjuhësor janë shumë të dëmtuara. Këtu duhet të bëhet një, si të them, një përpjekje dhe një bashkëpunim përsëri, them, institucional. Nuk mund të bëhet vetëm me një emision debativ, apo vetëm me një ligjërues, apo vetëm me një mësues, sepse kjo dukuri është filluar vite me radhë. Numër një ndikim ka në këtë gjendje që e kemi në këtu në të standartit të gjuhës Shqipe në Macedoni, ka bërë edhe ajo që Shqipja nuk ka qenë gjuhë zyrtare. Numër dy, arsimimi i popullatës, sidomos i gjinis femrore, flas të shqiptareve këtu në Macedoni, ka qenë në nivelit shumë të ullët, kur nuk ka pasur shkolla Shqipe, dhe tani më janë hapur, u anë thënë të drejta që të shkollojnë në gjuhën Shqipe, apo të përdorë në gjuhën Shqipe, por kjo tani keq përdore dhe keq interpretojt. Dhe ndodhë që për hapja edhe nga vetë mësim dhenësit, të mos të themi nga vetë familjarët që në fillim, sepse në familje nuk mund të flitet në gjuhë standarde, është shumë e natyrshme që se cilin në familje flet gjuhën dialektore, gjuhën të cilin dialekti takon, por kultivimi apo udhëzimi nga vetë antarët e familjes, pastaj edhe nga mësim dhenësit e tyre, ndodhë që të keq interpretojt dhe të shtresohet me problem dhe të përhapet me dukurit të këqia. Kjo më ndodhë mua që në momentin kër në vitin e parë më vinë studentët në drejtë shkrim dhe kur jam duke trajtuar disa qështje apo probleme gjusore dhe e shohë që prej 80 studentve që i kam aty të pranishëm, 70 student për shumë dhe thonë që kjo është kështu e sakt. Për një form të gabuar, e thonë të gjithë që është e sakë, dhe më thëmë përderi sa 70 vetë, mendojnë që ajo është forma e gabuar është e sakë, dhe më thëmë që ata ashtu e kanë mësuar, e kanë trasuar generata e generata me radhë, dhe për këta arsye duhet kjo të regulohet në mënyrë institucionale. Dhe më thëmë, si e mendoj këtë në mënyrë institucionale? Dhe më thëmë, së pari në vetë përzgjedhjen e mësim dhënësve, drejtoria duhet të ketë kujdes të punësimi, dhe më thënë të mundohet të zgjedhë cilësi, dhe më thënë kuadrot cilësore dhe jo vetëm të zgjedhën në mënyrë partijake. Këtë e kam thënë në shumë emisione, në shumë deklaratat e mija dhe po vazhdoj të apërsëris, sepse nëse vetë arsimimi ynë ndërtohet në themelet të kalbura, ajo ndërtes do të nashemin bikokën tonë. Dhe më thënë, ne jemi duke e dëmtuar të rinin tonë dhe të pasardhësit tanë dhe prandaj duhet kemi shumë kujdes. Problem tjetër është që viteve të fundit është bërë shumë mod, pasi të më shlën pasdore vlerësimi i
i profesionit të mësuesit, apo edhe të mësimdhënësit, më përpara mësuesi ka qenë një idhull, një shembull, një model, njeriu më i respektuar i shoqërisë dhe kështu duhet edhe të jetë, kurse sot mësimdhënësi shihet si një post i më i ulët dhe e keqja është se një numër, jo të gjithë, nuk dua të përgjithësoj, por numri më i madh i atyre që zgjedhin këto profile, qofshin të mësimdhënësve, të mësuesve apo të lëndëve të tjera të mësimdhënjes, janë studentët jo më të mirët. Dhe pastaj këtu qëndron edhe problemi që ato sa mund të arrin ta përvetësojnë shqipen dhe sa pastaj ato arrin edhe ta përcjellin te gjeneratat e tjera. Më pëlqeu shumë në një emision debativ që isha me ministreshën e arsimit të Shqipërisë, më pëlqeu që ata kishin filluar të vënë një paraprovim për këtë fakultetin e mësuesisë dhe këto do të kisha dashur që ta vëmë edhe ne këtu në zbatim, që të zgjidhen nxënësit më të mirë në këtë fakultet. Domethënë të bëhet provim pranimi dhe të kërkohet cilësi në këtë formë. Pastaj të zbatohet në mënyrën më të mirë edhe mësimdhënësit të jenë në mënyrën më të mirë. Pastaj me atë që u përmend mbrojtja e shqipes me ligj, po e përsëris, nëse nuk mbrohet shqipja me ligj dhe të zbatohet të gjobite në të gjitha institucionet, që të jenë përkthyesit të mirë, zbatuesit e hartuesit e teksteve, mbishkrimeve, dokumenteve dhe gjithçka tjetër, nëse nuk janë të korrigjuara dhe kontrolluara ashtu si duhet, vetëm në atë mënyrë mund të vihet në nivelin që ne dëshirojmë. Domethënë, vetëm në bashkëpunim institucional, po ky është një zinxhir i lidhur institucional, mund të sjellë në përmirësim. Përndryshe nuk kemi. Profesor, sipas profesoresh Kanosje ka nga të gjitha anët rreziqet që ekzistojnë për ruajtjen e pastërtisë së gjuhës. Kush sipas ju duhet të jetë ai bariu kryesor, rrugëtari më i mirë i gjuhës, cili duhet ta mbron? Nëse gjuha është pronë e të gjithëve, do të thotë shqipja është pronë e të gjithë shqiptarëve. Nuk ka njeri dhe nuk ka institucion i cili mund të thotë se un jam mbrojtës i shqipes dhe un jam përgjegjës i shqipes. Të gjithë përdoruesit e Shqipës janë përgjegjës për të përdorur ashtu si duhet Shqipën. Dhe çdo njeri prej nesh, spaku kur paraqitet në paraqitet publike, në përdorimit institucionale që bëjmë ne, në ligjërimet tona, qoftë në formën e folur ose të shkruar, e kemi për detyrë, e kemi për obligim të përpiqemi të flasim dhe të shkruajmë në formën më të mirë të mundshme që mund ta bëjmë atë. Kuptohet, tani po themi të gjithë, duhet të jemi të vëmendshëm, duhet të jemi përgjegjës dhe duhet të jemi të kujdesshëm në mënyrën se si flasim dhe si shkruajmë. Bile, bashkë me gjuhën ne mund të shprehem dhe shprehem bashkë me ligjërimin, shprehem edhe emocione, shprehem edhe qëndrime, shprehem edhe kulturë, se në një farë mënyrë kultura është e lidhur me gjuhën dhe ajo mënyrë e komunikimit, pa tjetër se duhet themi të ketë njeriu pikë spari vetë, duhet të ketë atë kulturë komunikimi dhe duhet përpiqet të bëj në të ardhmen. E tani, nëse i bie që tash, me gjithë atë që thash se konstatimi kryesore se çdo njeri është përgjegjës për atë që flet dhe që bën, ashtu si që flet, tani ka disa institucione të cilat përgjegjës se më spari është familja për fëmijit e tyre dhe mënyrën e ligjerimit. E tha dhe kolegja profesoresha Ajten që ne në familjet tona zakonisht flasim ose në dialekt ose në një gjysmë dialekt. Kuptohet sepse me anë të atyre ligjërimeve dialektore jemi mësuar e ndjejmë veten më rahat. E kemi gjuhë të zemrës, atë të cilën e kemi trashëguar brez pas prezi dhe me cilën ndjehemi më rahat për komunikuar me anëtarët e familjes. Por edhe këtu ka mundësi me një përpjekje krejtësisht të vogël që të bëjë një farë lloj pastrimi të gjuhës që ne flasim dhe të cilën u ambjellim fëmijëve tan. Bie fjala. Këtu mund të pastrojmë, atë ligjërim mund të pastrojmë duke mënjanuar barbarizma, duke mënjanuar fjalet e ndyta, duke mënjanuar, po themi, ato fjalet që të cilat kërcënuese etjere etjere, dhe ja që, do thot, një farë mënyre, një farë roli dhe një farë përgjësie ka familja në kultivimin e vlerave të shqipe standarde ose në kultivimin e kulturës së përgjithshme gjyqësore të vetë fëmijëve të tyre. Bara i bie pastaj institucioneve tjera, i bie shkollës që atë fëmijë ashtu siç e ka marrë, atë gjendje që e ka, atë shqipe që e ka, të përpiqet ta përmirësoj. Kuptohet duke filluar që nga qerdha, që nga foshnjore dhe duke vazhduar deri në shkollimin deri në klasën e 9 tani që është. Pastaj këtë rol do ta ketë edhe shkollimi i mesëm. Në shkollimin e mesëm ai nivel kulturor edhe gjuhësor i nxënësve duhet ngritet. Këtë detyrë pastaj duhet ta kenë edhe vetë fakultetet. Në këtë rast ne kemi edhe lëndë të cilat janë të lidhura me
çështjen e kulturës së gjuhës me përdorimin e shqipe standarde me gjitha ato që tani sot po i debatojmë këtu te ne, por kam fjalën se jo vetëm një lënd të përgjithshme që duhet ta ketë, ajo mund të quhet kulturë gjuhë, mund të quhet drejtshkrim, mund të quhet drejtshqiptim, por duhet të gjitha fakultetet me mësim në gjuhën shqipe duhet të kenë spaku një dy apo tri lënd, ndoshta unë do të kisha propozuar që të jenë spaku të domosdoshme ose me zgjedhje të domosdoshme në atë kategorinë, po themi në mes, të jenë me yll të jenë në mënyrë që ajo të jetë e domosdoshme për studentët, pavarësisht e keni parasysh për studentët e drejtësisë, për studentët e mjekësisë, çfarëdo po themi profesioni që ka. Mandej, rol tjetër ose detyrë tjetër për ta mbrojtur dhe për ta ruajtur, për ta pasuruar Shqipën e kanë mjetet e informimit. Patjetër se do të ndalemi në veçantë për mjetet e duhet patjetër të kenë kujdes. Tani e kam fjalën. Standardi është një ideal, do thotë, është një ideal të cilin duhet të synojmë të arrijmë. Dhe ky ideal në shumë të rasteve thuaj se asnjëherë nuk arrihet. E keni parasysh sepse ne jemi njerëz të cilët flasim, jemi rritur dhe jetojmë në një vend të caktuar, që do thotë se ajo baza dialektore spaku shprehit njëtimore që i kemi marrë nga vegjëlia, nga fëmijëria, ato do të barten edhe për një kohë të gjatë, ato janë pak të pashtyeshme. Vetëm me një përpjekje shumë të madhe njeriu mund të menjanoj ato shqiptime dialektore që i ka. E dyta, po themi, por me një kujdes të madh, themi, me një përkushtim të madh, edhe në këtë rast po themi, edhe unë mund të gaboj, por veç pas mund të gaboj ndoshta më shumë në formën e folur. Në formën e shkruar më nuk ka tolerohet gabimi. Për atë arsye se ligjërimi i folur, fjala nxirret nga goja dhe nuk ka mundësi ta rikthej më që për ta përmirësuar, sepse e merr era dhe shkon më, nuk kthehet. Në formën e shkruar ne duhet t'i kthehemi, t'i rikthehemi jo një herë. Disa herë kështu e bëjnë, kështu e kanë bërë shkrimtarët më të mëdhej, kështu e bëjnë edhe gjuhëtarët më të mëdhej. Dhe çështja e vërteta për të bërë një vepër të mirë, fundja dhe një faqe tekst për ta shkruar mirë, ne formulojmë mendimin, e bëjmë tani edhe këto mjetet teknike kanë bërë mundësi për shkakun kompjuteri, edhe e shkruan shkrimin aty dhe pastaj i kthehesh edhe i rikthehesh. Disa herë, ja jep fundja, ja jep tjetrit, ja jep kolegëve, do të ishte shumë mirë që ne edhe e praktikojmë atë mes vetit, ne të këmbejmë, po themi ato shkrimet ne që i bëjmë dhe themi ju lutemi merrni lezoje, si të pëlqen atë. Ndryshe e shohin katërsi. Ndryshe e shohin katërsi. Dhe forma e shkruar është, do thotë, aty më nuk tolerohen gabime. Dhe fatkeqësisht edhe në këtë formë të shkruar ne ditë e përditë çdo ku ta zë syrit, thjesht unë me që të shej kemi smundje profesionale, kujtoj edhe këta dy kolegët e mi, ne zakonisht është e pamundur të mos vërejmë, të mos shikojmë gjëra ku janë shkruara në Shqip, duke përfshirë edhe artikujt, duke përfshirë, po themi edhe mbishkrimet e tjera të tjera, dhe me njëherë na shkon syri për ta parë atë dhe për ta analizuar, është mirë apo nuk është mirë. Fatkeqësisht mund të themi me siguri këtë mendim e ndajnë edhe kolegët e mi, se më shumë gjejmë forma të gabueshme shkruara sesa. Profesor Berton, do të kërkoj pas dëshirë dhe vlerësimin tuaj se shkolla si institucion, duke filluar që nga qerdhat, parashkollore, fillore dhe të mesme, kuadri mësimdhënës, në veçanti profesorët e gjuhës, duhet të të bëhet ndryshim po edhe në orët e lëndës, rritjen e fondit të orëve të gjuhës? Po sigurisht edhe kjo kërkon edhe një debat tjetër pak më të gjerë, ndoshta ndonjëherë edhe për fusha të caktuara dhe më të ngushtë, por është një gjë e qartë se një nga hallkat kryesore për atë ngritjen e nivelit të zotrimit të shqipe standarde, patjetër që i takon shkollës, por krahas shkollës ndikim tjetër të madh kanë edhe mediat, sidomos që thatë që ndoshta do ta debatojmë edhe në vazhdimsi. Sigurisht që shkollat tona kanë fond të caktuar të orëve të gjuhës shqipe, por kujdesi nuk shon ndonjë kujdes ndonjëherë shumë të madh, sidomos të arsimtarët e lëndëve të tjera, po ndonjëherë edhe të arsimtarët e gjuhës shqipe, ndonjëherë për fat të keq. Un kam bërë një studim në vitin 2007 për nivelin e zotrimit shqipe standarde nga nxënësit e shkollave të mesme të qytetit Shkupit dhe vërtet nga gjendja aktuale e kohës, do të thotë para 10 vjetëve, un kujtoj që ndoshta nuk ka ndryshuar asgjë, ndoshta në të mirë, por vetëm ka shkuar, besoj, në të keq. Kam bërë edhe një studim pak më të vonshëm që prezentova në Prishtinë vitin e kaluar, ku e mora guximin që ta shoh pak gjuhën e mësimdhënësve, edhe pse pak a shumë ndoshta i kemi kolegë, ndoshta edhe ish student tan, por kryesisht gabimet i gjem te kolegët ose te mësimdhënësit, të cilët
fakultetin e kanë mbaruar në gjuhën maqedonese, sepse shumë drejtime, ndoshta nuk të tjera, ndoshta edhe i kemi në Universitetin e Tetovës, po ja që kanë mbaruar në Shkup, së dikun tjetër, dhe nëse 4 vjetë gjatë studimeve ai nuk e përdor fare Shqipën, do të ketë shumë të vështirë që ta përdor ashtu si si duhet. Por mua më pengon një gjë, për shembull, kam bërë një ulëmtim të ditarët elektronik, sepse krahas ditarëve kështu që i shkruajmë me laps, viteve të fundit e dim që hynë në përdorim e ditarët elektronik, dhe thuaj se rallë gjenë të ndonjë orë mësimore që ndonjë arsimtar e shkruan qën ose ën, dhe në vend tyre e shënon cë ose e shënon e. Ndërsa, unë shoqen e kam të gjuhës gjermane dhe e shoh kur e shkruan ajo orën, mundo që ti gjenë gjitha të shkruajnë të gjermanishtës, dhe thët me të shenjat aty diakritikët, ose të simbole që kemi aty në kompjuter, për gjermanishtën, për frëngjishtën, se për gjuhën e huaj, ne jemi të aftë që ti gjejmë dhe të mos e gagojmë, dërsa për Shqipën, themi se s'ka nevoj, kjo mund të shkoj edhe me këta. Dhe, jo rasisht, gjuha nuk mund të mbërën gjuhëtarët asnjëherë, sepse gjuha është pronë të gjithë kombit, dhe detyrimisht për të pasur një nivel më të lartë, për të pasur një nivel që ne do të kishim dëshirë, duhet që se cili ta merë si një detyrim kombëtar, gjuhën Shqipe, ose gjuhën antare, e jo ta shikoj me ndonjë përbuzje, ose të mos i kushtoj kujdes fare. Profesor Shajte, në huazimet përmenden si një mekanizëm më i sigurt që shëmtojnë gjuhën. Kush huazon fjalë dhe pse? Unë desha vetëm edhe pak të ndërlidhem me këtë. Do me thënë, mua edhe ajo shumë shpesh me iriton prej mësimdhënësve të lëndëve të tjera. Sepse nuk mundet vetëm gjuhëtarët ata të si e japin gjuhën Shqipe, vetëm ata ta përhapin. Do me thënë, pavarësisht që mund t'jen shkolluar edhe në fakultetet me gjuhë të ndryshme, si do që të jetë, nëse po të njëjtit e kishin ligjeruar këtë lëndë, qoftë në anglisht apo qoftë në maqedonisht, do të kishin bërë përpjekjen maksimale për ta ligjëruar në nivelin e duhur. Kur bëhet fjalë për ligjërim në gjuhën amtare, këtu nuk bëhet vonë fare. Dhe shpesh arsyetohen me atë që jo e flas në dialekt që të më kuptojnë nxënësit, ose thjesht arsyetohen, edhe kjo akoma më shumë më irriton, kur thonë që ju jeni gjuhëtar, ju duhet të merreni me këtë. Domethënë nuk është problemi që vetëm ne gjuhëtarët duhet ta përhapim këtë. Secila lëndë duhet të përcillet në gjuhën standarde. Kurse sa për punën e huazimeve, kush më shumë huazon, thash në përgjithësi huazon më shumë rinia, duke i përfshirë tani këtu edhe mediume, dhe më thanë edhe të gjitha llojet e emisioneve, sepse mund të fillojmë prej të lajmet, gjë e para ajo që mund të hasen apo të vërejnë huazimet, është pikërisht e lajmet duke u marrë lajmet e gatshme, qofshin nga gjuhët e huaja, nga anglishtja, nga mediumet e huaja, dhe ato kur përkthehen në Shqip, vetëm mbaresat u vihen shqipërohen, komplet fjala tjetër mbetet në anglisht, i njëjti lajm, e shef në mediumin maqedonisht, po e njëjta me mbaresat maqedonisht, dhe më thonë, si e shef anglisht, si e shef në maqedonisht, kështu përhapet. Dhe kjo pastaj përhapet edhe të masa më e gjerë dhe intelektualve. Edhe profesionistë të ndryshëm të fushave, bëjnë, e ngarkojnë gjuhën e tyre me fjalë të huaja, duke treguar nivelin e tyre intelektual. Për këtë arsye dhe përdorin një numër të madh të profesionalizmave, megjithatë, mendimi im është që këto profesionalizma të përdoren në vende të duhura dhe me profesionistët e tyre ta përdorin këtë terminologji, kur bie fjala që duhet të flitet me publikun, me masën e gjerë, këto duhet të shqipërojnë, sepse ka raste kur disa lloje të termeve mund të përkthehen dhe në vendet ku mund të përkthehen, ato duhet të përkthehen apo të shqipërohen. Në rastet ku nuk ka hapësirë për tu shqipëruar, në rastet të atilla duhet të mbetet si e tillë, që kështu dhe të përhapet. Rinia përhap edhe më shumë edhe për shkak të modës apo të qefit, duke dashur për të treguar më bashkohor, më të kohës, më europian, më pro, ku e diun, përdorin shumë fjalë të huaja, por një numër i madh i tyre dhe jo edhe i kuptojnë të gjitha fjalët që i përdorin. Domethënë kjo është një problem tjetër që ndonjëherë ndodh që nëse mund ta analizosh fjalimin që e ka thënë apo tekstin që e ka shkruar, mund të ndodhë që të jetë kontradiktore në vetvete ose thjesht mund të ketë tautologji. Brenda së njëjtës fjali mund të ndodhë përdorim të njëjtës fjalë njërë në Shqip, njërë në fjalë të një gjuhë të huaj, dhe kështu që ajo ka vetëm përsëritje të njëjtës fjalë dhe kuptimin fare nuk e ndryshon. Gabim tjetër të këtij rrafshi shihet edhe nga ndikimet edhe të mediumeve, tash
të më falin edhe mediumet e Shqipërisë, që këtë ne gjithmonë e marrim edhe model ne këtu të Maqedonisë dhe të Kosovës, po sidomos ne të Maqedonisë, mediumet e Shqipërisë, jo të gjitha mediumet e flasin dhe zbatojnë gjuhën standarde shqipe, sepse ne kemi bashkëpunim të mirë me gjuhëtar të mirëfillt nga Shqipëria, të cilët vërtet bëjnë përpjekjet maksimale dhe luftojnë këtë dukuri që po përhapet si kancer në Shqipëri, që përdoret dhe bastardohet Shqipja në mediumet e Shqipërisë dhe modeli merret pikërisht te ne. Duke u nisur nga aspekti shqiptimor, neotimor e disa elementeve, konkretisht po shkoj me format do shkoj, do bëj. Do me thënë, që nga koha e ardhme, kjo është një element dialektori të toskërishtes virjore dhe nuk është as element i gegërishtes. Unë këtë edhe shpeshre do a them studentve, nëse dëshironi të bëheni model në këta aspekt, bëfthuaj e gegërisht, do shkoj ose do shkoj. Thuaj si duesh, do me thënë, nëse del ti prej dialektit tënd dhe del në toskërishte, thuaj dialektit tënd ose përdore në gjuhën standarde. Aspekt tjetër është, po pra, aspekt tjetër është i përdorimi për shembull i ës së theksuar në vend të es së theksuar për shembull vend, mençur, vëmendje për shembull, në vend që të jetë vëmendje. Përdorimi i gabuar po ashtu i ç's në vend të c's, për shembull proces, procedur, kuedion, një mori gabimesh të kësaj fushe që janë model i marr nga Shqipëria. Po ashtu janë një numër i madh i fjalëve të huaja, të tipit blu, rose, ku e diun, që përdorin shumë që nga emisionet që janë për fëmijët, për të çufoja, për ato filmat vizatimor që i fusin, i stërngarkojnë ato emisione me fjalë të huaja, duke vazhduar edhe më tutje në emisionet të tjera, duke vazhduar edhe më tutje që është po ashtu një dukuri. Kjo e veçant e Maqedonisë është përdorimi i gabuar i mënyrës lidhore, do me thënë, mënyra lidhore zëvendësohet, kjo është e trashëguar që nga shekulli 15 nga zona e Dibrës është përhapur dhe është përhapur në tërë Maqedoninë, do me thënë, zëvendësohet mënyra lidhore me kohën e tashme, për shumë në vend që të shkoj të bëjnë, në vend që të ndërtojt ajo për mes pjesoris, ndërtojt me kohën e tashme të shkon të bënë, eftojnë filanin të merë fjallën. Jo, eftojmë filanin të marë fjallën, ose të japë, jo të jepë fjallën. Dhe më thënë janë këto disa përdorime të gabuara që përdoren shumë në gjithë, jo vetëm në përmediume, edhe në përshkolla, edhe në për shumë institucionet e tjera. Po, më e keqë është kur gabime transmetohen për mes mediumeve, që të gjene me gjdo familje. Profesor, si mund këtu të ndikot të tek media që spaku të respektohet të ruen standartet e gjuhës së mirëfillt Shqipe? Një përsëri për lidhemi me çështjen e përgjegjësisë, në gjdo institucion duhet përpiqet, ose në gjdo individ, dhe gjdo institucion duhet përpiqet të zbatoj ashtë sa mundet në formën më të mirë të mundshme standartin. Veç mes në paraqitjet publike dhe roli i medijave shumë i madh, ndoshta më shumë se sa roli i vetë shkollave. Shkolla mban mësime një grup të caktuar nxënësish, ndërsa mediat kanë përhapje shumë të madhe dhe gjyshmëri, shikueshmëri shumë të madhe dhe nëse e njëjta formë e gabueshme, qoftë edhe e gabueshme, përdoret shumë herë, atëherë ajo mund të ngulitet në mendjen e njerëzve dhe mendojnë se ato forma që i transmetojnë, që i japin mediat, se janë forma të qelluara. Prandaj, roli i gazetarit, përveç informatave që duhet jenë informatat të sakta, ka dhe një rol shumë të madhë në ngritjen e nivellit gjusor. Unë të një kove të fundit jo rastësisht kam mutuar një libër Kultura e Gjuhës për të Gjithë. Dhe jo rastësisht e kam emërtuar Kultura e Gjuhës për të Gjithë, sepse ajo Kultura e Gjuhës na duhet të gjithëve. Do duke përfshirë dhe që edhe prinderit edhe arsimtarat edhe gazetarat edhe gjithë të tjeret. Për të ngritur nivelin tani të zbatimit të normës ose përdorimit të standardit në media, më duket se do të ishte mirë që të kemi spakur në çdo institucion të kemi njerëz përkatës të cilët do të kujdesen për këtë punë lektor. Dhe këtë punën e lektorëve, unë u them, e kemi shumë punë të lehtë. Këtë punën e lektorëve e bëjnë edhe në për institucionet tjera. Unë vetëm një shembull po jep. Ashtë të ne, në fakultetin e filologjisë, ku punojmë ne bashkë me kolegën Ajtenin, studentët, kur paraqesin punimit të kërkes për punim diplome, është një formular në formatin A4, në të cilin
ka gjithë pjesët tjera përbërës e të ati, formulari dhe të tekstit janë të shkruara në mashtonisht, studentit i mbetet vetëm që të shkruaj titullin e punimit. Besoni se edhe në të flet, në të themi formular ku shkruan, vetëm duhet shkruat vetëm kjo titulli i punimit, edhe atë shkon në një, ka një lektor të posaçëm, vetëm për atë titull, do thotë titulli i temës shkon në lektor të posaçme, dhe lektori nëse është mirë, në regull, nëse nuk është mirë, ne i këthen mrapa, ne duhet të primirësojmë qoftë edhe një shkronjë. Bile, më karur një punë shumë e qudishme, tani në mashtonishtën, thonjëzat me trenda, thonjëzat hapet në pjesën e poshtë me të vijës, të reshtit vijës ku shkruhet shkrimi, dërsa mbyllet me thonjëzat në alë që janë. Dhe qëlloj njëherë, qëlloj unë kisha bërë një thonjëzat është janë hapur dhe mbyllur në pjesën e sipërme të shkrimit, jo në të poshtmen. E besoni që edhe atë kishin bërë me një stilolaps me ngjyrë të kuqe dhe është kthyer mbrapa te studenti, kupton, që erdhi te unë për këshilla për ta bërë, do thotë, vetëm pse vendin nuk ja ka vënë poshtë edhe lart. Që thotë se një kujdes të tillë duhet t'rregojmë edhe ne modele të tilla të kujdesit ndaj gjuhës dhe përdorimit të drejtë të saj. Edhe në përgjithësi recensionet që i bëjmë, referatet që shkruajmë ne në fakultet, ka një lektor të posaçëm në rektorat, kemi lektor në fakultet, ka lektor të posaçëm rektorati e tjere tjere, dhe nuk botohen ato pa dorën e lektorit, thot, pa elektoruar njëri profesionist, një lektor, ato nuk botohen. Kanë bërë një qendër për licencimin e lektorëve që ne në Shqipen, tek ne shqiptarët nuk e kemi. Nuk e ka as Tirana, nuk e ka as, do thotë, nuk e ka as Shqipëria, as Kosova, as Maqedonia, dhe si duket ngjashëm me atë, siç e kanë një qendër për dhënien e licencave praktikisht për trajnimin e njerëzve të parë dhe dhënien e licencave të lektorëve, atëherë edhe ne kujtoj se duhet të bëjmë një të tillë. Edhe në punimet e diplomave, magjistraturave dhe doktorateve që dorëzojnë, kandidati për të sjellë në versionin përfundimtar të punimit të magjistraturës dhe doktoratit duhet të ketë një nënshkrim nga një lektor i licencuar, se përndryshe është kusht i domosdoshëm, përndryshe nuk administrat, vetë administrata e pengon, nuk ja pranon kopjen. E pata fjalën se një kujdes të tillë, thashë institucional, e kemi fjalën duhet vetë dhe duhet të punësohen njerëz lektor të cilët do të kujdesen, e kanë për detyrë të kujdesen për nivelin e zbatimit të normës letrare në institucione. Do t'i bërtojmë, përmendëm mas mediat, përmendëm shkollat, sa dhe institucionet kulturore kanë rëndësinë dhe peshën e tyre për ruajtjen e pastërtisë të gjuhës. Po sigurisht, edhe ato ka një rëndësi shumë të madhe. Madje unë do të kisha thënë se ne tani biseduam se çfar probleme kemi, por krahas këtyre problemeve ne kemi edhe arritje, sidomos këtu në Maqedoni, sa i përket zbatimit të shqipe standarde në përgjithësi. Ne duhet që sa më shpejt që edhe gjuha shqipe krahas maqedonishtes ti nështrohet të njëjtit ligj, mendoj ashtu se siç është i miratuar ligji për gjuhën maqedonese, të miratohet një ligj i njëjtë pa asnjë ndryshim, asnjë presje ose pikë ashtu se si është për maqedonishtën. Sepse është për të çuditur që edhe media që të cilat thirren në gjuhën shqipe, televizionet që i quajmë ne shqiptare këtu private, me ligj janë të obliguar që të punësojnë lektor maqedonës e jo lektor shqiptar. Dhe para mendoni se në çfarë situatë kemi ardhur. Domethënë quhen si televizione kombëtare ose shqiptare, ndërsa për të hapur dhe për të filluar punën një institucion i tillë, qoftë edhe radio, ata duhet që në rënd parë të punësoj një lektor të gjuhës maqedonë, ndërsa gjithë emitimit gjatë tërë ditës 24 orë jepet në gjuhën shqipe. E dyta, është mirë që të vazhdohet një traditë siç filloi në televizionin e Maqedonisë, pra këtu me profesor Qemal Muratin për kulturën e gjuhës që u mbajt një emision. Një traditë të tillë e vazhduam unë bashkë me dy kolegët e mi të universitetit e Tos në televizionin Alsat, ishte iniciative e televizionit, diku një 2 vjet e gjysmë u dha një emision i cili emitoheshte 3 herë në javë. Madje para mendoni me njerëzit që takoja në rrugë me cilën njihesha, shpesh më thoshin po paska munguar një emision i tillë se nuk e paskam ditë që kësaj gjëje në Shqip i thon kështu. Domethënë popullata edhe me një farë mënyre nuk ka edhe qasje shumë të madhe për gjithë ato fjalë të Shqipës, edhe duke ja servuar ose me një farë mënyre duke ja dhënë gjatë tërë ditës terma të gjuhëve të huaj, ajve që më i merë ato dhe i përdorë me të madhe. Kras shkrimtarëve dhe gjuhëtarëve dhe letrarëve një rol të rëndësishëm më kujtoj që këto viteve të fundit po dhe më herër kanë luajtur dhe po luajnë edhe për këthyësit.
sepse duhet jemi të vedishëm se veç dialekteve të Shqipës, të cilat mund të pasurojnë gjuhën Shqipe, Shqipja tani më ka nevoj, si thamë kemi arritur të e faza e modernizimit, Shqipja më ka nevoj për përshtatjen e fjalëve nga fusha e teknologjisë, nga fusha të ndryshme të cilat përdoren në botë. Për shembull, unë po e jap këtu për ta sqaruar pak më thjesht një përkthim të një romani nga anglishtja, nuk më kujtohet tani përkthyesi, ishte fjala për tosterin që i themi ne. Dhe tani veç tosterit ka edhe një tjetër mjet i cili e theg bukën. Dhe ata në anglisht njëjtë e quajnë toster. Megjithatë, përkthyesi kishte përkthyer me një kompozit shqipës bukë thekëse. Shi bukë thekëse. Dhe unë kujtoj që përkthyesit luaj një rol shumë të rëndësishëm, madje unë do të kisha thënë edhe bisedat e me kolegët e mi të katedrave të anglishtës, të frëngjishtës, të italishtës në Universitetin e Tetovës, shpesh u them që ndoshta ju mund të jeni edhe albanologët më të mëdhenj se sa ne. Sepse ata krahas asaj që ne dikush edhe njohim gjuhën tuaj, po ata e njohin edhe në thelb një gjuhë tuaj dhe e njohin edhe shqipen si gjuhëmtar dhe mund të japin një kontribut shumë të madh, sidomos në ndalimin e këtyre fjalëve të huaja të cilat po deportojnë shumë në Shqipë dhe pa nevojë. Sërish, edhe kështu jemi nga fundi i emisionit, po mos ta na shkaloj edhe këtu një nga rreziqet e mëdha janë rrjetet sociale, e këtu nuk mund ta na shkalojmë Translate Google. Pa. Kemi shumë raste kur kemi edhe përkthime çesharake, të cilat nuk kanë kurrë një farë kuptimi. Në fatë të kesh, ato i gjemi dhe në recetat, në medikamentet të cilat i konsumojnë qytetarët. I gjemi në shumë vende, unë kam bërë shumë studime në këtë fush, i kam përfshirë edhe në disa kumtesat të mija edhe në librin që i kam zirë, do me thënë, kjo bëhet për shkak të punës që nuk i lihet për këfyesve të cilat e njohin Shqipën, do me thënë, arsyeja parë është se numër një në për shumë institucione nuk ka të posuar shqipfoles se pare do të flasë, pasta edhe nëse ka ndo një shqiptar apo shqipfoles në qëfar niveli e një Shqipën është pasaj problemi tjetër. Po kjo problemi e Google Translate-it është në shumë institucione, duke filluar të institucionet shtetërore, duke vazhduar më tutje dhe të ato institucionet e ndryshme private apo ndërmarje private që prodhojnë ushqime artikuj të ndryshëm, duke dashur që artikullin e tyre ta përkthejnë apo mbishkrimin e institucionit ta përkthejnë, ata nuk lodhen fare të konsultojnë me ndonjë shqiptar apo me ndonjë përkthyes, po thjesht përpiqen e shkruajnë atë në maqedonisht dhe e nxjerrin automatikisht në Google Translate dhe forma të kësaj natyre kemi shumë. Do të thonë, unë kam gjetur një numër të madh të gabimeve të kësaj natyre, siç është opera, si ishte maqedonisht operës dhe baletit. Më thënë maqedonisht operës dhe baletit. Apo rasti konkret, si që ishte... Bishkrimi i institucione dhe kam në fotografi. Kjo është e vërtet edhe interesant, si ndodhin kërkoj fali, vetë me Shqipën. Maqedonisht. Po, pasaj, Qeveria e Republika e Maqedonis. Ose të tipit, ja për shembul, një artikullu shqimor, sushe në sliva, këtu e kemi në Shqip lokum fata, që s'ka lidhje kumbla me lokumin as kërkundi fare. Ose ka edhe shumë artikuj të tjerë të tipit vaj për afërt, për themra, trasha, ndjek këmba këmbës. Ama nuk ka as qëfar lidhje, as logike, as semantike, as një aspekt që kështu i bie, jo gjithmonë bëhen edhe me Google Translate, po ka raste kur e merë dikush që fare nuk e nje as natyren e Shqipes, as vetë Shqipen, e merë fjallorin, fjall pas fjall e për këthen, vetëm sa për të thënë që është bërë shkresa apo artikulli apo çfarë do të qofë në gjuhën shqipe dhe e nxjerr në atë formë, domethënë pa u konsultuar fare. Dhe kjo është ajo që duhet patjetër nëse bëhet sipas ligjit, që në secilin institucion të ketë patjetër të punësuar lektor të gjuhës shqipe, meqë nëse është edhe shqipja gjuhëzyrtare e barabartë sikurse që është maqedonishtja, atëherë nuk do të ketë probleme të kësaj natyre sepse vetë lektorët të cilët do të jenë të punësuar numër 1 do të jenë të licencuar. Do t'jen taft për ta bërë punën si duhet dhe nëse e ka përkthyer dikush tjetër, ata do t'jen përgjegjësit apo krehja përfundimtare që do t'i shmangin dhe do t'i largojnë këto probleme, sepse këto gabime janë aq në numër, thashtë të gjitha rafsheve, të gjitha fushave, qofshin fonetike, leksikore, semantike, edhe logjike. Domethënë janë gabime. Kristofir të nderuar, unë shpresoj se ja kemi arritur qëllimin, sadopak biseduam. Shtruam problemet me të cilat nuk kam fund. Tash hym bash në temën për cilën ne vërtet po mësoni se do të vjen koha ku do të kushtohet më tej për vëmendje, sidomos
ruajtjes dhe mbrojtjes e standardit të gjuhës Shqipe, me që jemi në periudhën e modernizimit, kemi kaluar ato dy fazat e rëndësishme që të steku profesori. Profesor Arslan, profesor Berton, profesor Shajtene, ju falemderit që ishit pjesë e panelit të sonte në argument. Falemderit shumë. Nëse më lejon vetëm një fjali, do doja ta mbylli me një thënje të themeluesit të katedrës së gjuhës dhe letërsisë shqiptare këtu në Maqedoni, pra katedrës ku unë kam mbaruar dhe profesorët që punojnë. Ai është profesor Petro Janura, i cili në vitin 1969, pra pati thën alfabetin, sepse jemi në vigjilje të kongresit alfabetit, pati thën alfabetin e sotëm që e përgatitën shekujt me anën e njerëzve dashamir të shkrimit e të kulturës shqipe, zyrtarisht stilizoi në formën definitive dhe e vuri në zbatim data 1908, që u ratifikua prej datës 1912, edhe pse në këto data nuk u dha asnjë urdhër, por etika e ndërgjegjes së ndeshme kombëtare që i pruri këto data u bë urdhër për t'u pranuar përgjithnjë ky alfabet. Pra këtë e thotë themeluesi po profesorit profesor Petro Janura. Nëse nuk e kalon tani se sigur ne emisioni është i tillë debativ dhe folëm në të shumtën e rasteve se përgjithsisht për problemet që ka pasur, do thotë për arritjet në Shqipen që janë bërë, në studimin e Shqipes, në përpilimin e alfabetit, më pas edhe në kongresin e ndryshimit dhe çështjet e tjera, dhe përgjithsisht dham disa mendime tona, disa edhe vërejtje dhe mundësi për përmirësimin e kësaj gjendje. Por të dini se në përgjithësi mund të thuhet se nuk është gjithçka zi, do thotë, ka diçka të mira që kemi dhe se ato ne duhet asnjëherë çështë vërteta në punën që bëjmë, ne nuk duhet jemi të kënaqur. Do thotë, kemi arritje në fushën e shkencës, e kulturës, e të dijes, e të përparimit e tjerë e tjerë, por si do që tjetë, këto arritje që i kemi ne, nuk duhet jemi të kënaqur, se po të jemi të kënaqur, ne duhet që të qëndrojmë praktikisht të mos lëvizim për para të mos bëjmë do një pun tjetër. Dhe nëse nuk bëjmë pun të tjera dhe nuk përpichemi për vetë vetën, atëherë nuk do të kemi një ardhëmëri të mirë. Epoka, kjo epokë që gjendemi tani, epoka e modernizimit, është epoka e modernizimit jo vetëm e Shqipes, po është një epoke e modernizimit edhe të shqiptarve, është një epoke e ngritjes së përgjithshme kulturore e vedijes kombëtare, është një epokë e si thuash, ndoshta edhe përbashkimit të shqiptarve, dhe kjo gjuhë shqipe është ndoshta elementi kryesor që pikrisht na mban të gjithë neve shqiptarve të jemi, të kemi një shkrim, të jemi një kombë, të jemi një gjuhë, të kemi një histori, një flamur. Edhe njerë ju falemderit për pjesëmarrjen në argument. Faleminderit. Shkues të nderuar, ndoqët të debatin e drejt për drejt argument, ku biseduam me rastin e 110-vjetorit të Kongresit të Manastirit, të Kongresit të Alfabetit, të problemeve të gjuhës shqipe dhe të ardhmes së saj. Ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.